Doktoreshën, me që kemi një informacion pak më të detajuar nga mjekësia. Doktoreshën, si ju duket ky krahasimi, rezultatet e këtij studimi, ata cilët marrin ilaçet antidiabetike dhe ata cilët agjerojnë për diabetin e tipit 2? Janë të dyja masa të domosdoshme faktikisht, edhe pse ne ndjekim në një rrugën më të shkurtër dhe për çdo sëmundje, përfshirë dhe diabetin, japim medikamente, por rruga më e shëndetshme është faktikisht pacientët, sidomos që kanë një diabet tip 1, tip 2, pra tipi i dytë i diabetit, që është një diabet i lehtë, për është argjërimi faktikisht masa e parë më e shëndetshme për ta shëruar mundësisht diabetin nëpërmjet rënjes së peshës dhe nëpërmjet një ushqimi të shëndetshëm, dhe në qoftë se kjo si mas, pra në qoftë se argjërimi mund ta quajmë nuk mjafton, atëherë jemi të detyruar që t'i japim mbas edhe një medikament shtesë, por të dyja janë masa komplementare, pra që plotësojnë njëra tjetrën dhe që çojnë në fund të fundit pasaj që pacienti të ketë një sheqer, edhe pse mund të jetë diabetik, një sheqer deri në normal. Po, agjerimi, doktoresha, nga ana tjetër, pra sepse ne kemi parë agjerimin në forma të ndryshme dhe në rrjetet sociale agjerimi apo fasting, sikurse njihet me termin, duke që ndikon shumë mirë për që edhe trupi të bëjë një lloj vet detoksi. Me sheqerin si funksionon, me nivelin e sheqerit e kam fjalën? Shumë e bukur, zonja Argeta, që përmendët dhe detoksikimin, se faktikisht argjërimi bazën kryesore ka pikërisht tek përdorimi i rezervave të trupit dhe rezervat jashtë faktikisht dhjami. Dhjami ne e cilësojmë dhe zakonisht një int i cili është aty dhe nuk bën asnjë lloj problemi, është thjesht dhjam, por faktikisht është një int shumë aktiv i cili prodhon nga ana e vetë dhe shumë proteina, për shkak që e deaktivizojnë, e shkatrojnë dhe insulinën e mirë që ne kemi në gjakë. Prandaj, ku flasim për heqjen e dhjamit, rënje në peshë, kemi automatikisht edhe një vrasje të qelizave të panevojshme siç është dhjami dhe njëkohësisht vrasin edhe të qelizave kancerogjene, të cilat vijnë nga ajo që quaj sheqeri i tepërt në gjak, bën që shumë qeliza pasaj të fillojnë të denaturohen dhe të çojnë deri në qeliza kancerogjene. Nëpërmjet argjërimit ne bëjmë njëkohësisht shtuken, mund ta quhet atyre hapër qelizave të para të kancerit dhe njëkohësisht sigurojmë që qelizat e pankreasit që janë ato që prodhojnë insulin, të prodhojnë më tepër insulin për një pas të vogël, duke quajtur deri në shërim të diabetit.